Pas shëmbjes së një ndërtese shtatkatshe në Turqi, ekipet e shpëtimit kanë arritur të gjejnë fatmirësisht të gjallë një vajzë 5 vjeçare. Ajo ka qëndruar për orë të tëra në Rënoja. Havate Kos, një vajzë 5 vjeçare, është shpëtuar nga ndërtesa e rënuar në Stamboll pasi qëndroi 18 orë në Rënoja. 5 vjeçarja mbeti në Rënoja pas shëmbjes së një ndërtese në anën aziatike të Stambollit. Ndërtesa ishte 7 katëshe dhe kishte të paktën 30 banorë brenda saj. Deri më tani 3 persona kanë humbur jetën dhe 13 të tjerë, përfshirë edhe vajzën 5 vjeçare, janë shpëtuar nga Rënoja të ndërtesës. Po ashtu edhe një djalë 9 vjeçar pati fatin e mirë të ishte në mesin e atyre që u shpëtuan nga Rënoja të ndërtesës.